po e marrim, do ta marrim në mënyrë politike, nuk e marrim fare në mënyrë juridike. E marrim që Rama i ka ndërtuar kurth Berishës. Berisha çka që fut në kurth opozitën? Berisha ka qenë ka një histori, se nuk është se ka ardhur në këto vite. Ka historinë e Partisë Socialiste me Fatos Nanën, që e futin burg dhe ato u bën lëmsh. Ne e dimë shumë mirë, po mos kishte ndodhur 97, apo PS-ja nuk vinte në pushtet. Në 96 PS-ja ishte, domethënë, e shkatëruar me 4-9 kryetarë që nuk merreshin vesh. Me Ilir Metën që sot i drejtohet në fakt, por në atë kohë i drejtohej prapë Berishës pse kishte burgos Fatos Nanën. Dhe po të kemi parasysh, ka edhe i paradoks tjetër që për Nanën atë kohë kishte gjithë ndërkombëtarët që thonin lironi liderin e opozitës, por deri më sot nuk ka asnjë thirrje ndërkombëtare. Kemi Gjykmarkën që ka thënë dje par dje që të shkojmë në Strasburg apo në Bruksel, nuk e di, mund të arrin të ndryshojmë mendjen atyre, por nuk kemi, dhe kjo është një handicap tjetër. Megjithatë, le të kthehemi kësaj çështje që pse e lejon Berisha që e ka futur Rama në kurth dhe ky të fusi opozitën në kurth, që detyroi që sot PD-ja në vend që të ishte në krah të SPAK-u, sepse SPAK-u jep kuptim opozitës dhe medias kur ata denoncojnë, dhe në fakt ka marrë shumë kauza të opozitës dhe mjaftojnë inceratorët për kuptuar që çfarë ka bërë me majorancën, dhe ti detyroi deputetët e opozitës të shkojnë të para SPAK-ut apo ti thon SKAP apo ti thon gjithçka tjetër, ndërkohë që shqiptarët, se ti je kundër opinionit publik, shqiptarët sot 80-90% i besojnë SPAK-ut. I besojnë SPAK-ut sepse mendojnë që, do të thënë, e kam thënë edhe herë, nga 42-43 emra që janë sot në hetim, 3-4 janë të opozitës, tjerët janë të majorancës. Por duke qenë se opozita po që Berisha këtej, të gjithë tjerët janë e tjerë në krahun tjetër, është në këtë kurth. Dhe është në këtë kurth në dëm të vetit. Nuk është, diferenca nuk është kjo sipas kritikëve. Diferenca është që nuk ka asnjë ministër në detyrë që të jetë pyetur dhe ndërkohë janë krerët aktual të majorancës të cilët po hetohen. Pra nuk është qeveria aktuale. Krerët e opozitës që kjo është ajo që thon kritikët, pra diferenca midis por kjo është për shkak se media, opinioni publik dhe ata që mbajnë përgjegjësi nuk i kërkojnë, duke përfshi majorancën që ka humbur kuptimin përballë kryeministrit, që është Republikë Kryeministrore, se kryeministri, demokracia mbahet me dy shina, a jep llogari, a mban përgjegjësi. Rama as nuk jep llogari, as nuk mban përgjegjësi. Se Benameten se kam zgjedhur, as Ilir Beqen se kam zgjedhur, as Dagun se kam zgjedhur, as Sami Tarin se kam zgjedhur, as besoj në një nga këtu katavolina ta ketë zgjedhur. Ky zotria nuk mban përgjegjësi. E tha mirë Luboja në fillim fare, konceptin e ndryshimit, fillim thoshte sistemi, tani thot individi. Po Rama që thoshte fajsonte sistemin, që thoshte po të vinë një gjerman korruptohet, tani thot individi. Po jo, po në fakt, pse më ne falni ka Berisha për këtë situatë ku ndodhet opozita. Shiko, nuk them, e thash pra, po marr a priori që Rama e marr 100%, Berisha është i pafajshëm, Rama e ka futur në kurth. Një njeri që ka këtë përvojë, që e di shumë mirë se ç'hoqë opozita e kohës kur lideri i tyre ishte në burg. Si mund t'ia bëj këtë forcës vet politike? Si mund t'ia bëj Gjykmarkaj? Si mund t'ia bëj forcës vet politike se unë nuk e kuptoj dot. Gjykmarkaj? Unë pash që pesëm se është i pafajshëm, ëh? Në të gjitha.